gjithë kongë që du me kënu, e, teksti është i Sadrijës. Sadrija më ka parësi të sante, rastësisht, kjo është spontanisht. Mu isha mi e thonë një 2-3 fjallë, po që i dorim me ndëgju, falin deri. Teksti është i Sadrijës, melodijën e këmë vazohën e pini kongës djetër. Ty dëgjaj një rastot i mirë, një kongëtor i mirë, edhe t'jo si kongëtor, a Sadri nuk e njo si tekst shkusë. Që po bërë një gjithë o për po zhitë dhe o po zhitë o kanë vendosën bërë me korite a kënë konvent për krisje dhe jo vëke. Now show this to my lords and thought I like show walk here. Oh, it's a shield, please. Oh, it's a shield, please. Oh, Papa, you had that I'll show that you want it. I mean, he's the one we're going now, but you go on it. Thonë më bëkë së pëjmë shovëni. A hasë ministrë holë, i që si me vete. Uare hajtarë beqa, si zato ja me veri. O, prite, prite. O, kjo ministrë, o, i lutet, o, hajdo varit. Dhe me shizat pluta të jotet povarit. O dhe me të porin, o dhe të perë fërë dovojni. A një dhe të bojnë, bashkova lisë jovojni. O Amerika vëllozër përve kërkovojni. Për këtë shtetë, bashkë marë me me në bovonen. O për këtë shtetë, edhe për o lirije. O me bëbë, paj me rolë razije. A që në thotje, paj se dama po që vëdi. Qënë se lëmërë vlozën përvaja hashimi. O mërë bashkë ponim. E u do të kërkodë albini jahe. Nuk jashtë të shkëmë.